Zoti Gorgeliu, ka përfunduar autopsia Oliver Ivanovic, da mundeni me na tregu rezultatet e autopsisë, lutem. Një të shqilluar do thot nga prellat liruar nga arma zjarrit në regionin e Kafazit Krahrorit, shumica prej tyre në pjesën e pasme do thot të shpinës, kurse dy tjera në pjesën anësore dhe atë të përparme. Një të shqilluar do thot në pjesën e pasme të Kafazit Krahrorit, por ka pasur edhe në anën e majit do thot të kraut, është qëlluar me 6 prella, vetë të cileve njëra ka qenë fatale, e cila ka dëmtuar dhe të organet me rëndësi vitale. Nga aspektimi koligjor ne kemi atë se ka qenë largësi, që dhe thot në aspektimi koligjor është largësia mbi 1 meter, dhe thot. Çfarë arma është përdorë për vrasjen e Ivanovicit? Po, ne prellat e gjetura ja kemi dërzuar policisë dhe ajo i takon çështjes së balistikës, por në aspektimi koligjor i takon armëve të cilat mbahen me duar. Ekipi ka qenë i kompletuar, kam qenë unë duke dhe qërku ekipin, doktoresha Birgita Curi, 4 teknikët, fotografi, autopsia është kryer nën udhëheqjen time, hetuesia policisë Kosovës ka qenë e ynja, gjithashtu ka qenë edhe forenzika e policisë Kosovës, i kemi pasur edhe 2 mjek koligjor të Serbisë të cilët kanë monitoruar, vetëm kanë monitoruar, kanë qenë, sjellet kanë qenë korrekte, familjarët janë falendëruar, do thotë, sidomos për aspektin që me një farforme kemi shkuar, do thotë, që ta bëjmë, do thotë, autopsinë në veri, këtë ka qenë korrekte. Ne, si ekip, do thotë, ashtu si që ka vepruar mjekësia ligjore që nga 99-ta, jemi pothuajse institucioni vetëm që nga 99-ta që gjithmonë kemi kryer autopsitë në tërë territorin e Kosovës, qoftë në veri, i kemi marrë gjithmonë do thot trupat dhe janë kryer autopsi, thjesht ne kemi kryer punën tonë profesionale.